Herën e kaluar ne falëm për reaksionet. Falëm për reaksionet e bashkimit dhe reaksionet e shpërbërjes. Në prezantimin që keni përpara, keni reaksione të ndryshme. Reaksioni është një bashkëveprim kimik i dy ose më shumë substancave nistore që përfundon me formimin e një ose disa substancave si produkt. Atëherë, cili nga ju do të më thoj se cilat janë reakcionet e bashkimit? Atëherë, reakcion bashkimi janë reakcionet ku dy substanca bashkëpërojnë për të përfituar një të vetme. Po. Po reakcionet e shpërbërjes, cilat janë reakcionet e shpërbërjes? Reakcionet e shpërbërjes në ato reakcione kimike ku molekulat e një substance shpërbëhen në dy ose më shumë substanca të reja. Në prezantimin që keni përpara, keni 4 lloje reakcionesh. Në këto reakcione që keni përpara, Elsion, a ka ndonjë reakcion shpërbërjeje? Jo, në këto raste nuk ka reakcione shpërbërjeje, pasi të katërta reakcionet janë reakcione bashkimi. Po, pra, të katërta tipet e reakcioneve janë reakcione të bashkimit. Rasti i parë dhe rasti i tretë janë reakcione djegjeje ku një metal ose një jo metal bashkëvepron me oksigjenin e ajrit dhe formon oksidin përkatës. Unë po kaloj në faqen tjetër të prezantimit për të treguar që a kemi të bëjmë me një reakcion shpërbërje në këtë rast. Si me ndonë, Elsion, a kamu nuk të rasë një reakcion shpërbërje? Në këtë rast, kemi një reakcion shpërbërje, ose karbonati kalciumi, CaCO3, është përbërë në oksid kalciumi, CaO, plus dioksidin e karbonit, CO2. Po, dioksidin e karbonit, në reku. Një ndër reakcionet më të shpeshta në kimi, është dhe bashkëveprimi i metaleve me acidit. Gjatë bashkëveprimit të metaleve me acidet, çlirohen bulza gazi dhe pikërisht të bulza gazi është gazi i hidrogenit. Në rastin e më poshtëm, keni një reakcion të magnezit me acidin klorhidrik, i cili kur bashkëvepron me acidin klorhidrik, formohet kripa, që në këtë rast është kloruri i magnezit, dhe hidrogeni. Pas hidrogenit, neve duhet të vendosim një shigjet me kal lart për të treguar që kemi të bëjmë me një gaz. Dakord?